Qendra për menaxhim e kriza informoi se në numrin e urgjencës në 24 orët e fundit janë lajmëruar 1873 persona. Sipas qendrës së menaxhimit të krizave, më pak se gjysma e thirrjeve telefonike ishin reale. Ata njoftojnë se të premte nuk janë regjistruar zjarre të hapura, por janë regjistruar vetëm 4 zjarre në Oxhak, krahas ndërhyrjeve të tjera në zonat e banuara. Po ashtu, potencojnë se një përqindje e konsiderueshme e thirrjeve në numrin e urgjencës 112 ka qenë për nevoja të tjera dhe jo urgjente. Nga 1873 thirrje në numrin e vetëm të urgjencës 112 në qendrën e menaxhimit të krizave, në 24 orët e fundit thirrjet reale kanë qenë 44.26% dhe 55.74% kanë qenë për nevoja të tjera, jo urgjente të qytetarëve. Nga thirrjet aktuale, 64.86% janë drejtuar policisë, 32.43% ndihmës emergjente mjekësore, 1.2% zjarfikësve dhe 0.67% LAMM-s. Rastet që janë shënuar për ogjaqet e djegura, njofton qendra për menaxhim me kriza, janë në Prilep në periudhën nga ora 18:25 deri në ora 19:30, ku ka pasur ndërhyrje me 3 zjarfikës dhe 1 automjet, në rrugën Cane Ilievski, numër 97. Në Ohër, në periudhën nga ora 11:40 deri në ora 12:40, kanë intervenuar me 3 zjarfikës dhe 1 automjet, në rrugën Sirma Vojvoda. Nga ora 14:20 deri në ora 15:00, zjarfikësit e shtypit me 3 zjarfikës dhe 1 mjet zjarfikës kanë bërë ndërhyrje në një objekt në rrugën Engelsova në Shtip dhe zjarfikësit në Kumanov në rrugën Esperanto numër 21 nga ora 14:05 deri në ora 15:20 me 5 zjarfikës dhe 1 automjet. Këto zjarre, sipas njoftimit të qendrës për menaxhim me kriza, mund të kalojnë në një ndërtesë në shtëpi, gjë që ndodh ndonjëherë ndaj nevojitet që qytetarët i pastrojnë rregullisht ogjaqet.